mi çfarë vazhdoni në hapat e babait të gjyshit të tij që mban emrin, që te gjyshi i tij që Iliaku i parë ka marrë pjesë në masakrat që kanë ndodhur në Gimar dhe në zonën e Llogarazë në jugun e Shqipërisë në 14-ën, po ashtu Miçotakin si babai i këtij Kostandini ka qenë një ekstremist që i ka vënë kushte Shqipërinë në 93-shin nga 6 kushtet për mbajtje dhe që janë plotësuar. Normal që Qiriaku do mbështesë Himariotën, normal është që dhe ky Beleri e falendrove atë sepse një hidraulik me shkollë mesme apo Çesmaxhi të hyjë në kuvendin e Brukselit ka ulur nivelin e demokracisë dhe votuesve të Greqisë, pra do vota greke do përfaqësohet nga një burgaxhi që është dhënuar 3 herë me formën e prerë, siç është një që ka bërë një herë Greqia në 95-ën me 3 vite burg që është dhënuar dhe ka kryer një vit e gjys në për kontrabandë armësh, është dhënuar 2 herë në Republikën e Shqipërisë me formën e prerë, një herë në 2004 për dhunimin e simboleve kombëtare të Republikës së Shqipërisë dhe një herë tani për vjedhje votash, për tjetërsim votash apo blerje votash. Pra një burgaxhi i dhënuar 3 herë në 2 shtete, formën e prerë, me një shkollë të mesme hidraulik Çesmaxhi do të përfaqësojë demokracinë, lirinë dhe votuesit e Greqisë. Kjo është një rënje dhe e tillë dhe prandaj do të falenderojmë Miçotakin sepse do ketë një rrok të majmë aty rreth 10.000 euro, do ketë një apartament në Bruksel dhe Luksemburg, familja e tij dhe ai do ketë pasaporta diplomatike të klasit parë të Republikës Greqisë, që mund të shkojnë ku të duan dhe ky është një luks për mua, për një himariot të një fshati, domethënë pa ofendim fshatar, domethënë në çdo aspekt, në kulturë dhe këto. Dhe normal që do falenderojmë Miçotakin ja dha këtë ofertë. E qartë, ndërkohë demokratët dje, zoti Lalla, pyeta një prej tyre, se pse Alfred Beleri u lirua tani, pse seanca u mbajt pikërisht dje në gjykatën e Fierit pas disa shtyrjeve, pra para datës së zgjedhjeve, dhe u lirua 6 javë para afatit për përfundimin e dënimit. Dhe një prej tyre tha që tani Alfred Beleri Edi Ramës në burg nuk i shërbente më, por ndoshta do të mundohet që si eurodeputet, ta josh tani. E mendoni njësoj? Opozita shqiptare dhe çdo opozit ka drejt kritikojë dhe të shohë një anë tjetër të medaljes, jo një anën që mund të jetë e vërtetë e medaljes. Gjithmonë ka dy histori, por ka një të vërtetë. Fredi Beleri dhe një herë për jurt i butat e mburk u liru para kohë në bazë ligjeve të Republikës së Shqipërisë mbaj gjyqësorit. Nuk ka asnjë skenar. Nëse do themi që Fredi Beleri i shërbeu Greqisë, ndoshta dhe zotit Edi Rama, këtë mund ta themi, sepse të dy palët e shfryzuan. Edi Rama e shfryzovi kapin e tij dhe incizimet që ka lekët e gjitha këto për të treguar që unë jam patriot, për të treguar që mos zbatoj ligjet dhe nuk lejoj kërkon. Kurse Miçotakin e shfryzovi për zgjedhjet që kishte, për zgjedhjet për erë deputet që kërkovi vota edhe pse ka rënje të madhe. Dhe një Fredi Beleri u shfryzua për të dy palët. Por jo se nuk i duhet më Ramës. Ramës do t'i duhen elementë të tjilë si Fredi Beleri, ashtu si Indjeri Kostandi Kacifas që u vranë Bulara, edhe shumë të tjerë. Dhe ka elemente të tjerë që nëzitën nga shërbimi i sigurimit grek për nëzitën e prishtjes së politikave përbashkëta greko-shqiptare të finësismi për të ngrirë zgjidhjen e çështjes Shame, për të hequr ligjin e luftës, për të mos zgjidhur ende çështjen kufirit detar dhe detoksor. Këto i nxitën qëllimisht që të frenohet dhe ja kanë arritur qëllimin grekët dhe shërbimi i Greqisë që Shqipëria dhe Greqia të kenë ngrirjen e marrëdhënieve për zgjidhjen e problemeve reale që ne duhet i zgjidhim realisht të dy popujt të dy shtetet që të mbjetërojë paqja, fiksia e mirë. Nuk e shikoni që të dy palët është vjen kurse dhe shpallin persona non grata, njerëz kulturës, njerëz gazetarisë e tjerë. Dakor, dhe për ta përfunduar, meqense pas pak do ta diskutojmë edhe institucionalisht se cilat janë hapat që do të ndjek edhe ligjërisht zoti Beleri. Zoti Lalla, mendoni se duke u drejtuar gjykatës së Strasburgut diçka mund të ndryshojë dhe këtu nuk flas për rikthim më pas në detyrë se zoti Beleri nuk e mori kurrë detyrën dhe nuk u betua kurrë si kryetari i bashkisë Himarës, por meqense tha që hapi radhës do të kërkoj të drejtën time në gjykatën e Strasburgut. Çfarë do të presim? Ju garantoj që Fredi Beleri asgjë s'do fitojë sepse ka shumë fakte të tilla, po ja u them edhe një herë, kam përsëritur që në 2015-ën shërbimi shqiptar, ndërkombëtar, policia e Republikës së Shqipërisë e ka pasur në vëzhgim jo vetëm Fredi Beleri dhe shumë të tjerë në blerje votash, në dhënien e shtetësive greke të atyre banorëve andej në tjetërsimin e muslimanëve, un kam fakte për disa banorë që kanë fituar me shpejtësi shtetësinë greke, mirë kanë bërë që e kanë fituar. Por kanë ndërhyrë zoti Beleri dhe zoti Dule dhe shumë të tjerë. Kanë qenë në ndëshkim që në 2015. Nuk e realizuan 2015, sa shu erdi
puna, nuk realizuan 2017 se opozita shqiptare i bojkotoi zgjedhjet për bashkitë dhe e realizovi tani. Unë po ju them përsëri, zoti Belej do të rikandidohet edhe një herë për kryetari i bashkisë së Himarës mas 3 vitesh që do janë zgjedhjet dhe do të shohim çfarë do. Por po e përsëris, zoti Rama, për te atyre gabimeve që ka, për te atyre që ndodh politikën e brendshme Shqipërisë, qeverisë greke u ka dhënë dosjen e rënd si të kacifës që e vran në Bularat që ai ka bërë vetvrasje në të vërtetë si të zotit Belej dhe nuk do fitojë asgjë, është thjesht oratori ditore, politik ditore gjithë. Le ta çojmë në Strasburg. Unë kam pasur disa fakte që ai është kapur me preshën në duar kur thon ai dhe po ka veshje dhe shumë të tjerë. Dakor, do të kemi kohë për ta diskutuar. Shohim fillimisht se cilat do të jenë hapat e parë që do të ndërmarr Alfred Beleri, tashmë që është në liri. Ju falenderoj shumë zoti Llalla, si gjithmonë kënaqësi biseda me ju. Mirë takofshim. Faleminderit dhe ju, vetëm ditë mbarë.